Shtroj njerëzit pyetjen me drejt. Zoti i madhërishëm, Zoti plot fuqishëm, Zoti më i bukri, a do ta shohin ndonjëherë njeriu Zotin e vet? Në këtë botë, jo. Po atëherë nëse se shikojmë pse e besojmë. Sepse për të besuar Zotin ka disa forma. Ajo që vendosi ai nuk ishte nëpërmjet shikimit, se atëherë do të humbte kuptimi i kësaj bote dhe s'do të kishte më njerëz. Se njerëz quhen kur ndahen në besimtar dhe jo besimtar dhe hynë në një provë dhe një qëllim. Kështu është menduar nga Zoti ta krijoi, kështu ka qenë dëshira e tij ta krijoi atë krijesë që quhet njeri. Ka engjë krijesa të tjera e njohin totalisht, ka shejtane me radhë, ka krijesa të tjera që kanë specifikat e tyre. Specifika asaj që do të quhej njeri ishte me këto parametra që i shikojmë ne. Atëherë kurse shikojmë si e kuptojmë nëpërmjet dy gjërave. Nëpërmjet krijimeve që ka bërë dhe nëpërmjet librave të shenjtë dhe profetëve që ka dërguar. Njerëzit 7 miliard, miliardat e gjallësave të gjalla të tjera, mrekullitë e tokës dhe mrekullitë e makros universale e bëjnë njeriu ndalin konkluzionin që Zoti jo që ekziston, por shumë i madhërisëm. Shumë i plot fuqishëm dhe i përsosur. Librat e shenjtë, Teurati, Ungjilli, Zeburi, Kurani, Nuhu, Ibrahimi, Musa, Isai dhe Muhamedi a.s. kryesisht e shpjegun kush është Zoti i këtij universi të përsosur. Gjëja më e madhe që mund të arrijë njeriu në këtë botë nuk është sirinia sot që gjën më të madhe i ka ndërimet e veta të shikojë femër të bukur. Kjo është katastrofë. Ta përkufizosh bukurinë më të madhe të shikimit një krijese si puna jote femërore është katastrofë. Kurse vizioni islam të qonë gjën më të madhe që ka përshkrujt i madhi i Zot në fenet i është kur njerëzit do të kenë shansin të shikojnë krijuesin e madhë më të bukrin që ekziston. Inna Allahe gjemilun ju hibbut gjemal. Zoti është i bukur dhe e donë të bukrën. Më i bukur është Zoti dhe e donë të bukrën, çdo bukuri ka ardhë sepse a i është i bukur vetë. Kurani e ka potencuj që do të shikoni Zotin, po jo atyre kur duam ne. Ka thënë Kurani, u gjuhu ja umejdhin na dhira ila rabbiha na dhira. Tha në atë ditë kur shikohet Zoti, dita që fytyrat janë të shëndritshme dhe po shëndrisin pa fund si drita e diellit se Zotin e tyre po shikojnë. Profeti a.s. ka thënë, innekum se të rëu në rabbekum. Tha ju dhe të shikoni Zotin. Si që shikoni hënën e plotë kur s'ka re për para, të pastër, të rregullt. Dhe nuk do të shtyre dhini dhe nuk do të keni mundim kur të shikoni atë. Pra, profeti është lutë, es eluke ledhete nadhuri la u e gjhikel kerim. Të lutëm Zot të ndjej knajsin dhe mbëlsin ati qasti kur do të shikojmë ty. Ma mundso të ndjej knajsin dhe lumëturin dhe gzimin e madhë të shikimit tënë. Ku shikohet i madhë i Zot në gjennet?